Djerë 17 në spitalin klinik të detovës është, është sjelur 38 vjeqarja më nga qica e vogël, e cile ka qene plagosur me armë zjari në të dy këmbët. Lëndimet ajo i ka marë në një aheng familjare cile ka qene organizuar në shtopine 24 vjeqarit më në, po ashtu nga reqica e vogël, i cili me pistolet Six Hour 229 të kalibrit 9 mm, që i ka poseduar me leje ka shkrepur disa plumba. Me urdhër të gjykacit hetues është kryer hetimi plot vendin ngjarjes është fotodokumentuar ndërsa pistoleta dhe katër gëzhojat me vërtetim janë marrë për analizë, ndërsa 44 vjeçari është arrestuar, biseduar dhe më pas është lëshuar. Pas bardhjes së plotë rastit në koordinim me prokurorin publik do të ketë edhe padi adekuate. Djerë e thorës dhjetë, 22 dy vjeqari a anga fshati Zajasi Karqovës, me thikë është lënduar në këmpë dhe në shpinë, nërse lëndimet e ja ka shkaktuar kunati 30 vjeqar më dë nga fshati Strogomisht. Gjatë ditës ata kanë ardhur ta vizitojnë familjarën e tyre, cile ka qenë duku shëruar në spitalin klinik të dhe tovës. Si pas policis, më dë kanë zjerë thikën që e ka patur me vetë dhe ka lënduar kunatin, nërse më pas ka ikur nga vendi në gjarjes, kurse pas një kohet në vendin e ngjarjes është gjetur thika dhe gjurmë të cilët do të analizohen, ndërsa i lënduari AA është mbajtur në policinë e Tetovës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetë. 30 vjeçari MD do të përballet me padi adekuate. Gjerezorës 15 në utkryqin e rrugve të Ilindenit dhe braqa Miladinovcit në Tetovë është aksidentuar këmsori 22 vjeqar më nga dë bërca. Këmsori është aksidentuar nga vetura Fiat Punto me targa të Gostivarit që ka drejtuar 51 vjeqarit dë gjën nga fshati Senakos. Këmsori ka marë lëndime trupore dhe është dërguar në spitalin klinik të Tetovës ku pas marje sëndime së parë është lëshuar për mjekim shtëpjak. është kryer jetim dhe punojnë në zbardjene plotë të rastit kurse fillimisht policia thotë se shka ka qenë mos dhënje për parësi të kalimit në vijat e shënuara për këmsor